LJ Booth, Chandra Repla, Renzel Jamarik Booth Jr. Anecit e në timi treti Boothit, pare vjetë topin dhe shënon. E përmirëson pikët e para të LJ Boothit, skatop të humbur për te. Toma, Met Jupa ka hyrë në loj. Për tre pikë, është i pa sukseshëm, por për sëri, ka të fundit kanë filluar aksionin e ri, Booth me mashtrim, deportim. Booth për sëri sa. 48. Qëndim dhe shënon për 3 pikë. Evropiane, lojrave olimpike dhe natyrisht Euroligës, tash 10 vite, planin ishtë një, lojtar jashtë zakonisht kualitativ, mirë po këte herë. Atiku për mrekulie e gjenë gunin në cili edhe një erhuq, mirë po Booth është aty për ta fituar këte top. Me aksion. Në fundit të qereku të par Bukur aty. Dërsa tek Lipjani Stokej me 5 pik. Kosh aty për Booth. I fundit Bukur shkoputet. Fund pra që nga sulmi par treshe e fantastike atës Booth Gunina dhe mbetet të vetë këtë Lipjanë, por